Darshan Dhejte Shok, unë jam Ermali, edhe sot e në kësi me Traffic Razor. Sot, kam e o tregu, kemë të M3, është që këto fiqe, shumë kërë interesant, e kom regullu, e kom dru në gjyren, edhe e kom forcu pak shpejtësin, po nuk o qatë shumë shpejt. E kena në gjithë një figur. Sot kena me përvue këtë kërë. Kena me përvu me vozit me këtë. Kena me vozit një 2-3 loja. Edhe kava të egu me Bugatin. Në përshi kena vozit që e kom qelen në atë rrugën që është me shi e kom qel. Edhe njëra përshkojna me piqen do të regoj, masanina kena me këti me Bugatin me këshirën, se qish palin. Shkojnë, ina qëto, qëto, shkojnë, shumë ka interesant. Ndështëta nuk kam e folë shumë këtë video, se po du mu koncentru në loj. E pat prej krejta unve që është do këtë. Në është të pëm një zoni krejt në dyshe se jam pak i smut. Gripi që të virusit në kanë kapë. Edhe sëmë po foli shumë. Presoj që kina me bo edhe me Uncharted 2-shin ose 1-shin ta shumë. Shpresoj që kina me bo po se ndështë ka me ble një sëni edhe ka me të regu video me Uncharted, FIFA e këto. Në dha një bonus si që pat me gjelbërt që ajo është një bonus shumë kërë interesant edhe shumë pëlqejti gojdem qëto. Ska lidhe e pa piqen tash s'ka më va të rgu edhe Bugatin edhe më Bugatin të e këna më lujt që edhe ki shumë ekstremi mirë shumë shumë i fort edhe për në altë tash ojna pa pa shumë një kërë interesant tash kojna që edhe qëta ndo këtu a këmë të rgu vidën e kalume edhe kjo një kërë i ri që e kam qita edhe kjo është të në mi edhe këtë e kom blej veç për qefi nëse s'po e vënojnë a shumë po qërë që pëshin edhe do kere nuk i kom blej nuk i kom blej do kere po që e Bugatit që të është video në kalume që kam e ndërshu në gjiran kam bo në gjirë qeter të shumë edhe në një gjithë më të mirë që kjo e ekstrem fort për rinda e përshkojnë me qëta që këtër e po fillojnë fillojnë a me Bugatti ekstrem shumë i shpejt kjo. Po më më rëmë këtë në loj. Ekstrem loj mirë dhe kjo. Shumë ka përqi kjo loj. Përsi që të regova, ndështëta më vjenë sëni edhe një off.
O sea, no que lindo está el hembro. Corto en verazone. Quien no me lo hizo me ha chato. Nishin, dishin. Está chomo. O sea, nishin no se dice. Un chato, si pasamos una nishin, no cuesta me imar. No cuesta me numar, me falne, no cuesta un chato. Pues, esto, un chato Drake Spartan. Chau, sé que ni pa, es de ne. Se capa, no quede. Te palo de mir, ecom luitan, te diali, alas tem, ecom cru, great. Cataror, que na metan vetem, te crie un char de duchen, de nichen. No que na cru, te die per mi herpa. Cataror pasam na cascuniana, de cataror tietra. Këtë që të të orë, pa nuk e kena krye për një dit. Një dit unë qardet nishin, edhe mësame e kena krye edhe dishin të nëjësit. Unë gollëm, po kena me lutë ala në Bugatti, në përshi, dhe të mbejtë video e shkurt. Lëve që janë kështu me kere, shumë i pëlqej. Dhe shumë kam qëtë me lujtë. Andra e me o një herë me vazitën kërë. Në tashë në këtë moshë. Se kur të rritë në edhi që, kam e pasë po. Andra e me o në këtë moshë me vazitë. Shpresoj, kur që ka në vozit në e. Nuk nalët në ven, që me thonë, nuk nalët më njëherë Bugatti. Kur nalë shpecin nuk nalët në ven, që me. Po, vazhdojnë edhe pak. A me Lamborghini, kur Luisha, u nalëke në ven në ndelë. Nuk e kom pas plan me bo në qanel me qitë loja, po veç kom dasht për qef me bo, veç nuk ka pëlqy me bo video me qitë një tupë, edhe kom vendos me bo video, veç për qef një të baj këta, mi këtyrë. Këta e kërë këna Lamborghinin. Po sot këna me shkue me një këtë tjetër me Audi. Në video në kalume ju këmë thonë që këmë mujtë me bo video në krejtë. Se s'këmë pas ko. Ndështë e këmë i pa. S'këmë pas ko. Edhe krejtë kejtë të i patëm provu mi vozit vetëm me këtë nuk patë një. Nuk pat akom va të regu. Qek e rrët kjo video dhe sot kam va të regu me Audin edhe shkoj. Edhe kjo një tërë mirë. Shumë pëlqejke. Edhe në gjyre një kom përshtatë. Dështë ati kur nuk i pëlqen kjo në gjyre, po mund ka pëlqen shumë nej se unë gollë më njerë, po me më vajdu prapë se nuk është i koncentrumë. Loj. Këtë loj e kom lytën para 2-3 vjetëve dhe mo e kom haru krejt. Masa në në kure posh edhe instalova. Edhe sa shpëse mos me bo video me këtë loj. Ekstrem le mirë.
Трапом голем. Помеса камешку. Цикатар. Трапа зид мир. Веч парувам в атрагу кокеса. Шум шум мир. Ку так и на шанцем на возитен. Сама шпейт. Ешеник. Сашкан. Та се снича на тазат километра на ур. Богате афркатърчен, ще токан. Покон афркатърчен. Куракон възитме богате. Покон шумиш пейт. Покон афркатърчен. Ам докът ме катърчен. Километра на ур. Екстрема е шумиш пейт. Мастаки шаку, кътле ой си чука дова видео на кали умече кумаку. Мастак шаку, но ки ша мут ми бак локере. По кумаку веч, ватра гу юве. Дошла дикуйт но ки пальчен до никер. Дикуйт и пальчен. Шпресай си окейт ю пальчен. Не си у пальчен, байни лайк. Ве Коше ще ви субскрайб. Ако се пълчен къд видео, видеото е мия, лидеш му не ме бъл дислайк. Много е едно на. Не се си пълчен, бъни дислайк. Пър не се пълчен, дием бъни лайк. Да ме саране, не бъл субскрайб, коше ще ви. Шум не мане. Пър не се бъни субскрайб. Ela e eu nunca opnei as na vida até, mano. Para me acudir. Дъща ками блееве, а така и ръчеса си ком блее, вече му вътре гуюве. Помунеме на 6 нокян, шумт мир, кщо че паляки на ми блепо. Ками блее, вече юве му вътре гу. Керът. Ками блее, вече пар юве. Чам голям. Ik heb een Range Rover, een Mustang, BMW, misschien ook die Just. Ik heb een paar keer naar Blee. Ik heb een Blee, wat je pas heeft, een bolje uit ik stop. Dus dat video naar Kalium, hè. Ik heb een Blee, video naar Arch, mijn vallen. Ik heb een Blee, het is lepeeren. Ik heb een Blee, het kan je aan, weet je maar wat er goed is. Even kiezen, meer interessant. Я це дуська, який зараз сам. А хто, який на Мерседезі, чи то не попальчен, хто іграти гума. Часами я ми бо дзейза. Спеді теж ми бо дзейза. Тіляти проштатом. Он к шатан дзейзат. Мам я дзейзат на одну. Но и все. Не рабо. Так и надо какая-то. Руки. Все на мир. Ну к шатан шок. Ну все капальчики видео. Бенни лайк. Ну все капальчи. Декуй. Бенни дислайк. Декуй шаштири. Мосара аниме бо. Субскрайб. Embarumada kod video, shimina video te, arshme, tung tung!